Përshëndetje zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Kryeministri Rama shpall nismën e re për betejën frontale kundër korrupsionit. Partia Socialiste nuk bëhet mbrojtja askujt që përfshihet në afera. Opozita proteston sërish para Bashkisë së Tiranës, kërkohet dorëheqja e Erion Veliajt pas arrestimit të disa drejtorëve më të akuzuar për korrupsion. Kolumbarët gjetën trupin e nënës dhe djalit të mitur në lumin Buna, ndërsa gjykata e Shkodrës lënë në burg bashkëshortin që e shtyu drejt aktit ekstrem. Mariana Kondi eliminohet nga ferma VI, por aga i jep mundësinë aktore së njohur të bashkohet Valer Kolnikaj të Arameras deri në një vendim të dytë. Vjojmë gjërësisht me lajmet. Kryeministri Rama paralajmëroi këtë të martë ministra, deputetët dhe kryebashkiakët se duhet i dalin zot vetes në rrat se përballen me drejtësinë. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, Rama i shuajti tradhtarata që vjedhin arkën e shtetit, ndërsa ftoi opozitën që të bashkohet nismës duke marrë pjesë në komisionin e posaçëm. Realiteti i korrupsionit sot është realiteti një kërcënimi në një armik që është çdo ditë nga pak në zbëdhje. 8 vite pas reformës në drejtësi, qeveria hedh një tjetër hap në luftën kundër korrupsionit. Shumica socialiste i dorëzoi kuvendit një projekt rezolut ku të gjitha pushtetet të angazhohen me mekanizma të rinj për çrrënjosjen e korrupsionit. Nevojë në një dalgë të re reformimi në funksion procesit të shtetëbërjes europiane të vendit tonë. Për një fuqizim të mëtejshëm të legislativit, ekzekutivit dhe gjyqësorit, por edhe për një harmonizim të punës tyre në funksion të shtetit shqiptar. E ftuar në këtë dallë të re për drejtësinë është e gjithë opozita, përtej qëndrimeve të saj ndaj SPAK. Nuk mund mendohet që mund përjashtohen opozitat politike në kuvend, po edhe jashtë saj. Ne nuk ju ndryshojmë dot juve. Prandaj luftën tuaj politike vazhdojeni si ta mendoni ju. Tani ju thoni se e keni shumë seriozisht që doni të vini në pushtet. Zgjedhjet janë vitin e ardhshëm. Dhe nëse me gjithmend do vini në pushtet, atëherë ju duhet t'jeni të parët që t'jeni të interesuar për këtë iniciativë. Kështu që konsiderohoni këtë iniciativë tonën si mundësinë tuaj. Në luftën e re kundër korrupsionit, Edi Rama i kërkoi shokëve të skuadrës socialiste të mos e trajtojnë idealin e partisë, për ndryshe do të përbuzen. Asnjë drejtues, deputet, minister, kryebashkiak i Partisë Socialiste, që tradhton ata që na kanë besuar, duke flirtuar me armikun e shpallur nr. 1 të kësaj lufte, i cili është korrupsioni. Është vetëm një tradhtar i dyfisht. Kur shillon që fatmirësisht një hajdut dhe parazit i tillë zbulohet nga drejtësia, i hidhur është sa duash fakti se e kishim mes nesh. Por ama lajmi se kemi një parazit më pak në trupin tonë, është vetëm shumë i mirë. Me paralajmërimin se kota këqija kanë ardhur për ata që janë përlyer në korrupsion, Edi Rama e zhveshi vetes si nga përgjegjësia politike dhe ajo morale. Në këtë sistem mbajmë secili mbi shpatulla kokën e vet dhe nuk ekziston fajësimi me asocim. Ndërsa përgjegjësia morale nuk është vetë fajësim me asocim. Për shkak se dikush tjetër shkel ligjin, unë nuk lëshoj vetëm djalin e vogël në ndonjë shkëmb të lartë mbi det kur do të hidhet. Por nuk mund mbaj asnjë burr me paratë vjedhura në karrige kur vjen ora të thirrjes. Ankesa e drejtuesit të SPAK, Altin Dumani, për ulje të denoncimeve të aferave të korrupsionit nga institucionet shtetërore, për kryeministrin është një lajm i mirë. Se një arsye e rënjes, së një lloji të caktuar denoncimesh për korrupsion nga institucionet është në fakt impakt parandalus që ka filluar të japë edhe vetë veprimtaria e SPAK-ut. Bërja drejtësia e Edi Rama nuk duhet të jetë ekskluzivitet vetëm i SPAK. Si stre të mungesës së saj, ai përmendi prokurorinë e Tiranës, të cilën e akuzoi mbrojtëse të evazionit fiskal. Bombat Molotov dhe përplasjet me policinë nuk munguan as këtë të martë në protestën e 6 para Bashkisë së Tiranës. Opozita kërkoi largimin e Erion Veliajt pas arrestimit për korrupsion të drejtorëve të tij më të rëndësishëm. Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita protestuan sërish kundër korrupsionit në bashkinë e kryeqytetit.
Protestuesi qëlluar në Molotov godinën e bashkisë në shenjë revolte, ndaj Rion Veliaj duke kërkuar dorëheqjen e tij dhe vendosin e drejtësisë për shëmbjen e teatrit kombëtar, inceneratorin e Tiranës, e dosjen e njohur me emrin 5D. Belind Kliçi, ish kandidati i opozitës për bashkinë e kryeqytetit, deklaroi se dorëheqja është vetëm hapi i parë i një procesi që duhet vendos para përgjegjësisë penale për të gjitha aferat korruptive, kryebashkiaku Rion Veliaj. Pak më intereson mua, apo çdo qytetar i këtij qyteti. Ai lëshoi sot, ai pushkatoi sot politikisht Edi Rama, Rion Veliaj apo jo. Mua më intereson që mos vjedhen taksat e këtij qyteti. Mua më intereson që qindra milion euro që ka vjedhur Rion Veliaj të shkojnë për shkolla, për kopshe, për çerdhe. Po sot opozita ka depozituar një paditë re kundër kryetarit bashkisë së Tiranës, Rion Veliaj. Kam firmosur në emrin tuaj dhe në emër të Partisë Demokratike kallëzimin e ri në spak për Rion Veliajn. Për këtë hajdut i cili me kompaninë Eko Tirana, me kompaninë e riciklimit, me lidhjet e tij me ndragetën italiane, me lidhjet e tij me mafien, ka qëndërzuar të gjithë biznesin e riciklimit, depozitimit të mbetjeve, trajtimit për punimit dhe ta shuquaj durës djegjes mbetjave në një kompani në duart inceneratorit Tiranës, të ndryshe në duart e ti. Tubimet zgjati rreth 2 orë dhe antarët e opozitës në këshillin bashkiak tentuan të futen brenda godinës së bashkisë, duke shënuar momente tensioni mes protestuesve dhe forcave të policisë. Protestet e opozitës dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit nisën 6 javë më parë, kur SPAK-u vendosi nën hetim dhe ngriti akuza ndaj 9 drejtorëve dhe ish-drejtorëve të bashkisë së Tiranës, të cilët dyshohet se kanë përfituar 10 ratendera për kompaninë e tyre personale. Demokratët, të cilët e kishin denoncuar çështjen 1 vit më parë, bën përgjegjës kryetarin e bashkisë së Tiranës, Rion Veliaj, duke vendosur të protestojnë çdo javë deri në largimin e tij. Kërkimet e gjata në lumin Buna u finalizuan sot me gjetjen e trupit të nënës 39 vjeçare dhe djalit të saj të mitur, ndërkohë nxënës e prindër të shkollës Ndremjeda bën homazh në klasë ku bënin mësim dy motrat që humbën jetën në lum. Pas gati 72 orë kërkimesh, policia mbylli operacionin në Shkodër me gjetjen e trupit të Alma Arasit. 39 vjeçarja u zbulua vetëm 2 orë pasi polumbarët nxorrën nga ujrat e lumit Buna afër fshatit Oblik trupin e djalit të saj 3 vjeçar. Mbi 40 forca nga FNSH, RENEA, ushtria si dhe 9 mjete u përfshin në operacionin për gjetjen e trupave të nënës dhe 3 fëmijëve të saj të mitur të moshës 9, 8 dhe 3 vjeç. Të gjithë trupat u zbuluan në një vijë ajrore prej 14 kilometrash. Rrjedha e ujit i kishte dërguar ata drejt Grykderdhjes në Adriatik. Ndërkohë me lule në duar, shumë nxënës të shkollës Ndremjeda ulën në bankat e klasës pa argesën dhe gresën, dy motrat që humbën jetën. Vajzës thjesht i thashë që nuk dy shoqe sepse mami sa i shkoi mula në shirokë dhe me dy fëmijë, sepse ndryshe nuk mund të ja shpjegosh. I vajza është e vogël për më kuptu këta gjëra. Unë shmja na shkalu diçka. Samra Mishaj është një nga prindrit që tregon se ka njohur edhe Alma Arazin, madje ishte e afërt me të. Kam pas shumë marrëdhënie të mira, nuk e kam pas një herë të shqetësume, të stresume, nuk e kam pas, ka kënë shumë e qetë. Si pas prokurorisë së Shkodrës, Alma Arazi e mori vendimin ekstrem pas dhunës psikologjike dhe tradhtisë nga i shoqi Erdgys Arasi. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër e lanë në burg Erdgys Arazin. 31 vjeçari akuzohet për dhunë në familje dhe shkaktimi vetvrasjes. Në seancën gjyqësore, avokati mbrojtës i tij Blerim Bashdari paraqiti një dokument që sipas tyre vërteton se Alma Arazi kishte probleme të shëndetit mendor. 31 vjeçari u arrestua më njëherë pas gjetjes së trupit të pajet të vajzës së tij, ndërsa më herët kishte qenë vetë ai që kishte denoncuar në polici largimin e bashkëshortes nga shtëpia së bashku me 3 fëmijët. Prokuroria e Shkodrës e akuzon kryefamiliarin se ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes së tij dhe ka kryer tradhti familjare që ka ndikuar tek vendimi ekstrem i saj për të dhënë fund jetës bashkë me fëmijët duke u hedhur në lumin Buna. Mariana Kondi ishte eliminuar e radhës nga ferma e VIP-ave. Ajo u përcoll mes lotësh nga të gjithë konkurrentët e tjerë, por Agaj dhe mundësinë aktore së njohur t'i bashkohet Valer Kolnikaj në Alameras deri në një vendim të dytë. Ne mbrëma! Nuk
ka kthim pas. Gara në fermën VIP tashmë i është nënshtruar vrullit të gjithë elementëve që janë hedhur në lojë, duke dhënë një spektakël përtej të zakonshmës. O fermerët më të bukur në botë, o më të zgjuarit, më punëtorët, më të shëndritshmit, më solarët. Me në krye kryeplakun. Nata e 14 Prime në ekranin e Vision Plus ishte një dinamit për të gjithë skenaret e mundshëm të parashikuar. Në qofë se të gjendet një copë letër dhe një laps, se? Do e hap dorëgjën. Mariana Conti dhe Jessica Polo u renditën në fund të preferencave nga televotimi i publikut, një verdikt që çoi në përballje kokë më kokë dy konkurentet. Ishte fat që mora pjesë. Artistja e madhe e skenës u tërhoq nga gara me të gjithë fisnikërinë që e karakterizon, duke përçuar me emocion vlerat njerëzore që nuk i ka kursyer në asnjë moment të qëndrimit të saj në fermën VIP. Por edhe pse humbi statusin e fermeres, ajo pranoi mundësinë e dytë që i dha Agaj. Kam një komunikim të minutës së fundit që sapo më bën nga Agaj. Okay. Të lësh përfundimisht të garë, ose do të duhet të shkosh në Arameras. Un po shkoj që të shoh një sy të Valerit nga afër, ndoshta. Sa e mirë ti je. Na dëgjon ai ne tani? Dëgjoni po. Mariana Conti i është bashkuar Valer Kolnikajt në Arameras, aty ku do të qëndrojnë deri në një vendim të dytë, i cili do të përcaktohet nga vota e publikut. Ndërkohë, në televotim të dyfisht do të jenë katër konkurrentët që thyen rregullat e fermës. Kiano nuk është një objekt që mund ta lëvizni sipas dëshirës ju. Publiku do të zgjedhë të shpëtojë Albano Bogdon, Floriana Galliun, Didia Berishën ose Jessica Polon, ndërsa Gledis Gegaj shfrytëzoi imunitetin e Hajmalis. Për çfarë dëshiron të përdorësh Hajmalin? Do ta përdor për imunitet atëherë. Për ditët në vijim, deri në prajmin e radhës, Agaj riemëroi Elsa Lilën si kryefermere. Nishja do të ndajë shtëpinë dhe privilegjet me Çileta Xhilagën. Por e nuk e din që i kanë bëhë vetës. Ndërsa shtrirja spektakolare e fermës VIP nga Tirana në Arameras, me dy protagonist as pak të ngjashëm me njëri tjetrin, ka të orientuar tërsisht busullën e këti reality show. Nënën e madhe. Mos humbisni asnjë detaj në dy kanalet e dedikuara të platformës digjitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, si dhe në rrjetet sociale e në kanalin zyrtar të YouTube Ferma VIP Albania. Ritakohemi ditën e premte. Këshilli i Bashkimit Evropian ka miratuar planin e rritjes për 6 miliard eurosh për vendet e Ballkanit Perëndimor si një instrument për të mbështetur reforma të lidhura me BE-n dhe rritjen ekonomike në rajon. Me këtë hap kanë përfunduar të gjitha procedurat dhe vendimi hyn në fuqi menjëherë pas publikimit në fletoren zyrtare të BE-s. Vendet e rajonit do të paraqesin reformat që planifikojnë të ndërmarrin në 3 vitet e ardhshme në mënyrë që të miratohen fondet. Pagesa do të bëhen 2 herë në vit me kusht që shtetet e shtetet të përmbushin hapat e specifikuara në të gjitha fondet mund të pezullohen. Vendimi u përshëndet nga kryeministri Edi Rama, i cili tha se ky është një moment i rëndësishëm i cili paraprin zgjerim të unionit. Kjo është gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.